jemi rikthyer pas hapësirës publicitare dhe tashmë jam vetëm sepse në fakt nuk më duhej Albani, kam 3 të ftuara dhe kam 3 zonja këtu. Njëra prej tyre në fakt është zonjush. U tham edhe në fillim të emisionit do të flasim për një opera, për një shfaqje krejt të pazakontë, disi edhe të çuditshme, por do ta shpjegojmë pse është kaq e çuditshme, sepse ka një lloj ndërthurje mes viktimave të Holokaustit dhe viktimave të gjakmarrjes. Një histori hebreje të ndërthurur apo të bashkuar me një histori të një djali shqiptar që vuan është viktimë e gjakmarrjes. Ju prezantojmë më një herë të ftuarat e mia, është Corina van Eijk, e cila është regjizore, welcome, dhe duhet ta shpjegoj edhe për teleshikuesit I must tell to the public that you're gonna speak in English, që zonja natyrisht është holandeze dhe do të flasi anglisht, që do të përpiqemi ta përkthejmë nga pak në transmetim të drejtë për drejtë. Pastaj është Anjeza Marku, e cila është këngëtare. Mirë se erdha Anjeza, kënaqësi që të kemi në studio, dhe Vanesa Berisha nga ambasada holandeze. Vanesa, mirë se erdhe. Kjo është një shfaqje krejt e pazakontë, por përpara se ta shpjegojmë edhe të kuptojmë pse kjo shfaqje e ka sjellë ambasada holandeze dhe vihet nesër në skenë, apo jo tek Universiteti i Arteve në orën 16:30. Ashtu është. Okej, na thuaj pse fillimisht? Pse vendosët ta sillni këtë shfaqje në Shqipëri? Kjo shfaqje bëhet fjalë siç na tregoi edhe më parë, por Ana është një gocë nga Holanda, që është hebreu edhe Zefi nga Shkodra. Dhe ne kemi vendosur ta sjellim në Shqipëri sepse ne besojmë që kjo shfaqje është një tip historie shumë e bukur në të cilën trajtohen të drejtat e njeriut, pikërisht të drejtat e lirisë. Dhe kjo është një element kyç për ambasadën tonë në politikat e jashtme. Edhe prandaj e sollëm në Shqipëri që ta ndajmë edhe me publikun shqiptar. Po. Autori, domethënë opera është bazuar tek një libret apo jo? Ka qenë fillimisht shfaqje teatrale dhe autori i shfaqjes kush është? Është i huaj apo jo? Është holandez? Po, është holandez, quhet At de Bund. Ai ka shkruar libretin për teatrin. Dhe në këtë teatr është bazuar opera e cila është bërë nga Monique Cruz, që edhe ajo holandeze. Të dy holandezë. Në fakt shumë interesante ky fakt që dy holandezë bëjnë një ndërthurje të gjakmarrjes edhe kanë kaq njohuri për gjakmarrje në Shqipëri. Po do ta diskutojmë pak më pas. Do ndjekim një material shumë të shkurtër edhe për të futur pak publikun natyrisht në atmosferën e shfaqjes, e ndjekim edhe pastaj vazhdojmë bisedën. Dhe Zef, dy të rinj të realiteteve të ndryshme, takohen në parajs dhe zbulojnë se kanë shumë gjëra të përbashkëta me njëri tjetrin. Është ky boshti në të cilin rrotullohet pjesa që do të vihet këtë javë në teatrat e Tiranës dhe Prishtinës së Gjakovës. Anne Frank vdiq në kampin e përqendrimit Bergen-Belsen, ndërsa Zefi, një djalë shqiptar i ditëve tona, është viktimë e një hakmarrjeje. Duke treguar njëri tjetrit historitë e tyre, ata afrohen shumë, flasin për jetën dhe vdekjen dhe se çfarë bënin kur qëndronin të fshehur. Zef flet për kanunin, gjakmarrje dhe vëllain e tij, ndërsa Ani tregon për kohën e saj në kampin Westerbork dhe atë të përqendrimit Auschwitz, e kështu midis adoleshentëve krijohet një lidhje e veçantë. Fëmijët të cilët janë të izoluar deri në vdekje, takohen me njëri tjetrin në kontekstin e lirisë absolute, në jetën e përtejme, duke treguar sa pak ka ndryshuar shoqëria që nga koha e Ana Frankut. Njerëzit janë ende të izoluar në vende për të cilat nuk din asgjë. Këta njerëz nuk shfaqen në lajme, megjithatë, historitë e tyre dalin në pa shumë kohë pasi ato kanë ndodhur. Fal Anne Frankut, ne dim shumë më tepër për jetën e përditshme gjatë luftës së dytë botërore, ndërsa historia e Zefit tregon një plagë të shoqërisë shqiptare, atë të gjakmarrjes. Pjesa e Anës do të luhet nga sopranoja shqiptare Anjeza Marku, ndërsa baritoni Patrik Vjollca do të jetë në rolin e Zefit. Për shkak të fabulës së saj, opera premton të jetë shumë emocionuese e prekse. Okej, ky ishte materiali që kishim përgatitur, por është shumë interesante. Një vajzë hebreje që takon një djalë shqiptar, të dy në kohë të ndryshme, dy histori komplet të ndryshme, njëra viktimë e Holokaustit dhe tjetri viktimë e gjakmarrjes. Kështu që pyetja do ishte për regjizoren fillimisht që përse kjo ide, përse kjo ndërthurje. My question would be why this kind of, let's say, meeting between Holocaust and Kanun? Two people from two different times?
meeting with each other. Why? Well, the main thing, of course, is that they've been both for a long time inside the house. So they couldn't get out because they would be killed. This is what they have in common? Yes. Okay. Atëherë regjisorja thotë që e përbashkëta që ka Ana, pra vajza adoleshente që nuk I mbijetoi dot Holokaustit, dhe Zefi, që është djali shqiptar, është që për një kohë të gjatë ata kanë qëndruar të dy së bashku brenda, më falni, jo të dy së bashku, kanë qëndruar në shtëpi të izoluar. Dhe kjo është që kanë të përbashkët. Yes? Sorry. So and then they meet in heaven or wherever it is, and then they find out all those things they have in common, and of course they fall in love or whatever it's called. But this falling in love, of course, is also just a sign of understanding each other, and that's why I think it's beautiful. As a play. Those two victims meet. Pra, të dy Ana dhe Zefi takohen diku mbase në parajs apo diku tjetër pasi kanë vdekur, sepse të dy janë viktima. Njëri është I gjakmarrjes dhe tjetra është e Holokaustit, dhe ajo çka është e bukur është se kanë një lloj pëlqimja ose bien në dashuri me njëri tjetrin. Dhe në një farë mënyrë shkëmbejnë eksperiencat e tyre apo ato që kanë përjetuar. E thash Ashtu. Po kush është qëllimi? What is the purpose? To show what to people, especially to young people, I think. Yeah, well, there's a lot of purposes behind it, but I think they talk a lot about now being relieved from this enormous tension. They both have quite a lot of text about it, and so I think it all is about freedom. Freedom, okay. Atëherë regjisorja, pra Corin po thotë që ata flasin me njëri tjetrin edhe tashmë janë disi të çliruar, pasi kanë çliruar atë tensionin dhe atë që domethënë tmerrin që kanë përjetuar. Tani, unë doja të ndalesha tek Anjeza. Ti je vetëm 17 vjeç. Sa e kam bë? Sa I ke mbushur 17 vjeç. Dhe ti je Ana. Në këtë opera ti je Anne Frank. Kishe dëgjuar e kishe lexuar ndonjëherë më përpara se të duhej të merreshe për Holokaustin, se për gjakmarrjen edhe kanunin besoj ke dëgjuar. Je nga Shkodra, kështu që nga veriu I Shqipërisë. Me kam lexuar Dhjetorin e Anne Frank kur kam qenë 12 vjeç. Ka qenë një histori shumë e trisht, e kuptuar në kuadrin e një 12 vjeçare atëherë për mua. Edhe më ka bërë shumë çudi se si një deri 15 vjeç ka shkruajt, ka vazhduar në moshën 13 vjeçare të shkruajë Anne Frank. Dhe 2 vite ka shkruar brenda në shtëpi, dhe pastaj në kampet e përqendrimit ka pas një shpirt shumë të madh dhe për te gjithë vujtjeve besonte akoma tek e mira e njerëzimit. E kuptoj. Çfarë ka të veçantë? Ti natyrisht je personazhi kryesor, ti dhe Zefi jeni personazhi kryesor. Çfarë ka të veçantë kjo opera? Ti ke kënduar më përpara në një opera? Jo, është eksperjenca ime e parë. Kjo është eksperjenca jote e parë. Okej, shumë interesante dhe suksese në të njëjtën kohë. Faleminderit. Çfarë të duket se ka të veçantë në gjithë tekstin e Anës, por edhe të Zefit në atë ballafaqimin e dy botëve, dy historive komplet ndryshe? Mund të them që në fillim u habita edhe unë se si mund të bëhet ndërthurja një vajze siç ishte Anna Frank shumë e famshme sot, edhe të një djalosh 15 vjeçar Zef Bunga, I cili u vra për shkak gjakmarrjes. Mu duk shumë e veçantë se ne takohemi në parajs dhe vazhdojmë shkëmbejmë eksperiencat, sa të ndryshme aq të ngjashme, një dhimbje që na bashkon. E kuptoj. Autori është holandez. E keni idenë edhe për Vanesën natyrisht pyetjen, si ka mundësi një autor holandez dhe mos gabojmë kjo shfaqje fillimisht nuk ishte fare planifikuar për publikun shqiptar apo jo? Nuk ishte I veçantë për publikun shqiptar, por më shumë për holandez. Dhe me sa e dim ne, kjo shfaqje është krijuar me idenë që atë bund që ka shkruar libretin ka marrë vesh nga gjakmarrja, o nga një gazetë, o një muhabet që ka pasur me një mik. Në fakt shumë të huaj intrigohen nga fenomeni I gjakmarrjes. Edhe ju ka duk një gjë shumë e çuditshme, shumë specifike dhe veçantë, të cilën I rriti një kreativitet të lidhje me idenë e Anne Frank, se siç tham edhe më herët, ajo që I lidh të dyve është liria, humbja e lirisë. Këto kanë të përbashkët, humbjen e lirisë. E kuptoj. Tani, unë do doja, me që e përmendi dhe pak Anjeza, ne kemi edhe një tjetër material që është për sa I përket thjesht edhe për ta risjellë edhe një herë në vëmendje. Pavarësisht se historia Anne Frank është një nga historitë mbase librat më të lexuar të gjitha kohërave dhe shumë I përkthyer, nuk e di, mbi 60 gjuhë. 70 gjuhë. 70 gjuhë, okej.
Ndjekim materialin, besoj regjia dhe ka gati pak për t'ju sjellë në vëmendje edhe një herë historikun e Ana Frank, ditarin e famshëm të Ana Frank. Ana Frank ishte një adoleshente hebreje e cila është bërë e njohur për ditarin e saj të botuar pas vdekjes, faqet e para të cilit përshkruajnë ditët e fundit të një jete thuajse normale përpara se të fillonte Holokausti. Këtë ditar me më shumë se 67 përkthime në të gjithë botën, ajo e mori dhuratë në 12 qershor 1942, ditëlindjen e saj të 13. Shkroi rreshtat e parë që i adresoheshin një shoqe imagjinare me emrin Kitty me përmbajtjen. Shpresoj që tek ti mund të besoj gjithçka, duke qenë se nuk i kam besuar kurrë plotësisht askujt, dhe shpresoj se ti do të jesh një burim i shkëlqyer mbështetjeje. Kur Hitler filloi ngjitjen në pushtet, ajo së bashku me familjen e saj u zhvendos nga Frankfurti, duke kaluar 2 vjet të fshehur në një aneks sekret në Amsterdam, ku ditë pas dite mbushte faqet e ditarit të saj për të kaluar kohën. Kjo dhomë në Amsterdam u shndrua në streh për familjen e Anës dhe për disa hebrejnë të tjerë. Një raft librash mbulonte hyrjen për tek dhoma, ku Ana kaloi orë të tëra duke shkruar letra shoqes së saj imagjinare. Si një adoleshente normale, ajo shkrua rreth lasheve të saj, dashurisë dhe familjes, por edhe për ushqimin e pakët gjatë Holokaustit. Më 1 gusht 1944, Ana shkruaj faqen e fundit të ditarit. Të gjithë personat që fshiheshin në godinë u zbuluan, u arrestuan dhe u dërguan në kampet të vdekjes, ndërsa vetë ajo vdiq në mars të vitit 1945, kur ishte vetëm 15 vjeç. Babai i Anës, Otto Frank, i vetmi antar i familjes që i mbijetoi Holokaustit, vendosi ta botoj ditarin si një dëshmi se vajza e tij mbijetoi, dashuroi dhe shpresoi. Ana u shndrua në zërin e 6 milion hebrejve viktima të Holokaustit. Ditari i Ana Frankut është një ndër librat më të lexuar. Edicionet e panumërta të tij, si dhe përshtatjen në ekran teatro, janë krijuar në mbar botën duke u konsideruar si një nga tregimet më të guximshme që rrëfejnë përvojat e hebrejve gjatë Holokaustit. Okej, jemi rikthyer. Kjo shfaqje dua ta kujtoj edhe që ta themi edhe disa herë se kjo është e rëndësishme që vjen nesër në Universitetin e Arteve në 16:30, pra 4:30 pasdite. Dua ta pyes pak regjizoren, është dhënë mos gabojmë në disa vende të tjera përpara se të vinte në Shqipëri. The opera was exhibited in other countries, right? Before. Yeah, in yes, Germany, in Germany and China and in Netherlands. In Holland, of course. Of course. We played last year. We played a serial in the Holocaust Museum, which was, of course, a very special place to do that. In the Holocaust Museum. In the Holocaust Museum in Amsterdam. In Amsterdam. Pra, shfaqja është dhënë fillimisht në Gjermani, në Kinë, në Itali dhe natyrisht në Holand, dhe vetëm javën e kaluar, mos gabohem, është dhënë pikërisht në Muzeun e Holokaustit në Amsterdam, që të japësh këtë shfaqje në Muzeun e Holokaustit duhet të jetë shumë dritëruese. It must be very emotional to give this play in the Holocaust Memorial. And we are going to play this play also in Kosovo coming weekend. Pra, fundjavën e ardhshme do të jepet edhe në Kosovë. Këtë fundjavë apo fundjavën e ardhshme? Këtë e fundjavë, 8 dhe 9. Në 8 dhe 9 do të jetë edhe në Kosovë, në Prishtinë besoj. 9 në Prishtinë dhe 8 në Gjakov. Në Gjakov, e kuptoj. Unë doja të pyesja si është pritur në gjitha këto vende që ju përmendet. I wanted to know how did the public react in Germany, in China. Maybe it, of course, is a different public, of course, but I wanted to know how it. Well, everybody reacts with heartful with tears, actually. Pra, të gjithë e kanë pritur me shumë emocione dhe madje edhe me lot, janë emocionuar, pra. And do people know, I'm very curious, in China, for example, in Germany, I bet they know, and in Italy about, no, not about Anne Frank. About the kanun. Yeah, about the kanun and the blood feud that happens here. Pra, yes. a din njerëzit në Kinë, jam kurioze për sa I përket, a kanë djeni për gjakmarrjen? Well, people do, oh, yes, I know, far away, but so it's not, so... But yeah, people know it. I mean, in China, it's of course a bit of another other thing, but they understand what happened. They understand. What happens. I'm sorry. Yeah. Because it still happens, unfortunately. And of course, we give. Pra njerëzit e kuptojnë atë çfarë ndodh. Njerëzit e kuptojnë atë çfarë ndodh, mbase disa prej tyre dhe kanë dëgjuar, edhe pastaj nga shfaqja në një farë mënyrë kujtohen për këtë fenomen që kanë dëgjuar, pra për gjakmarrjen që ndodh në Shqipëri. Yes, please. So before the show, we also give an explanation about
about both the Holocaust and the canon. And the canon. So this year we have a very special guest. Yeah, we have this year in the introduction. Mund ta thuash në shqip. Okej. Këtë vit kemi keni një të ftuar special? Po, të fyhyrja e operës kemi ftuar zonjën Liliana Luani, e cila është një zysh në Shkodër që viziton këto fëmijët në është bërë famshme, mos gabojmë, në ditën e aktivizmit, mësuese Liliana është bërë famshme sepse është historia e saj është shumë interesante. E kemi përmendur në fakt edhe në materialet tona në ditën e aktivizmit, ditën kombëtare të aktivizmit. Super. Edhe ajo është pjesë e kësaj operës, fillimisht në hyrje për të treguar për eksperiencat e vete gjatë 15 vite edhe më shumë besoj në Shqipëri për aktivizmin që e ka bërë ajo. E kuptoj. Pra, përpara çdo shfaqje të operës ka një lloj prezantimi, një lloj informimi të publikut. Është një video që e kemi bërë. Është një video, okay. Hapet, po. Që informon publikun për Holokaustin dhe për kanunin dhe për gjakmarrjen. Po, pjesa parë në Frankun edhe Holokaustin, pjesa e dytë nga zonja Luani për gjakmarrjen. Për gjakmarrjen, e kuptoj. Tani me që jemi tek gjakmarrja, Anjez ti je shumë e vogël natyrisht, por besoj ke dëgjuar për këtë fenomen. Po. Vetëm ke dëgjuar apo ka patur raste që në një farë mënyrë e ke prekur nga afër, në kuptimin që dikush në shkollë apo dikush në lagje është ngujuar në Po, unë jam prej Shkodrë dhe fatkeqësisht janë shumë aktuale edhe në Shkodër se vim prej fshatrave që mos rrehun Shkodër që mu largu prej këtij fenomeni që mundet mi prek, por është shumë e vështirë për shkak se nuk mundet me dalë me mu ose edhe me shokët e vet, du të më nejt mren. Edhe ndërkohë nëse je me to nuk mundesh me thonë që hajde dalim, se njihesh dy fish më shumë keq. Do të thonë është Pra ti një personalisht bashkëmoshatar të tut ose më të vegjël të cilët janë edhe më të mëdhenj, të cilët janë të ngujuar. Janë le të themi të ngujuar për shkak të gjakmarrjes, kështu që po si të duket, çfarë mendon ti se është 2018 në një epokë ku për shembull zhvillimi teknologjik është i jashtëzakonshëm dhe edhe zhvillime të tjera ndryshe. Edhe ne vazhdojmë flasim sot për gjakmarrjen. Ti çfarë mendon? Se je komplet tjetër brez. Kështu që besoj është e rëndësishme që ti ta thuash, aq më tepër që je në ekran dhe ke mundësinë e të dhënit një mesazhi. Unë mendoj që është një fenomen i cili ka me prej shumë kohëve përpara, kanoni është shumë i hershëm, pavarësisht se vazhdon ala edhe tash. Mendoj që duhet mu zhduk, por këtë nuk e baj vetëm unë, duhet me bë familjet me fal një tjetrin. Edhe mos mu vazhdu ma këtë fenomen, është shumë e rëndësishme. Për shkak se ne i tritë sot duna me jetu rinin, në më thënë emocionet që i kejnë atash të rinin, nuk i gjaj ma. E kuptoj, po përveç familjeve duhet që dhe institucionet bëjnë punën e tyre, apo jo? Sigurisht. Sepse po të kishte pak më shumë drejtësi dhe të funksiononi institucionet në basën dikush nuk do të detyroj të merte vetë hak, apo jo? Po, sigurisht du të me kanë edhe shumë të sensibilizume dhe institucionet, por ma tepër edhe njerëzit vetë, sepse ne e bajmë këtë. E kuptoj. Last thing I wanted to ask before we close the discussion, why should young people, especially because I think it's in the University of Arts and a lot of students might be very curious and interested to see the play, come to see this opera. Pra pyetja ime është, duke qenë se është dhe rreth orës 16 e 30, jam e sigurt që shumë student do jenë shumë të interesuar, po pse duhet vinë ata ta shohin? Pse është e rëndësishme që të vinë ta shohin këtë shfaqje? Well, because of the subject, of course, and to see two beautiful young Albanian singers expressing themselves so beautifully. So that's the Natyrisht për shkak të subjektit që ka, por edhe për shkak se ka këngëtar shumë të mirë, thotë regjisorja, dhe këngëtar të rinj shqiptar. Anjeza, pse duhet vinë? Se mund t'ja bësh thirrjen. Mendoj që do të më ardhe para, siç e tha regjisorja jonë, që është vërtet subjekt vërtet shumë i rëndësishëm. Para pak kohëve edhe në Kosovë kanë shumë situata makabreske që i dim, edhe mund të afërsohet pak me Anë Frankun, por gjithashtu edhe në veri punodh ala fenomeni gjakmarrjes. Është një ndërthurje shumë e mirë, një sensibilizim që duhet me e nitë tanë. E kuptoj. Vanesa? Faleminderit shumë që ishit me ne të treja natyrisht, edhe faleminderit dhe ambasadës holandeze që e ka sjell këtë opera dhe këtë shfaqje. Mos harrojmë, është nesër në orën 16:30 tek Universiteti i Arteve. Shumë kënaqësi që u kisha. Dhe Kamës ditën e pas nesër. Dhe të njëjtën do të jepet në Kamës. Fiks. E kuptoj. Okej, atëherë nesër në Universitetin e Arteve dhe në Kamës në
Orën 8 te Pallati Kulturës. Te Pallati Kulturës në Kamës të enjtën në orën 8, pra në orën 20. Faleminderit edhe një herë, kënaqësi. Ne duhet shkojmë menjëherë në publicitet në këto momente.